Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Ilirioana, mirë se erdhe në studio. Mirëmëngjes Bajram Kafu, Kinolli. Ju është mesi shumë madhe që kam sot në studio në emisionit Mëngjeset. Si të kemi? Shumë mirë, jam shumë e lumtur të jem në Prishtinë. Shumë faleminderit juve për ftesën. Që është pritë Prishtina dhe miqtë këtu? Unë jam nga Ulqini, në Prishtinë ndjehem si në shtëpinë time, sepse kemi një raport shumë të afërt normalisht, duke ju pasur edhe turistë të rregullt në Ulqin. Kam këtu edhe tezën, motrën që studion, mund të them që ndjehem si në shtëpi. Tamam, në familje, edhe në mes në shoqërisë, në mes në artistëve, besoj që edhe Kafu, sikur të tjerët, i keni mirë pritë, sepse nuk e kemi vetëm Ilirioane, po ka edhe shumë të tjerë që kanë ardhur nga vende ndryshme. Po, Gonxhe, na mi prit, di mi prit tash, kur ti qojmë shpe, nuk e di që kemi qëmë shpe. Ati nuk mui me garantu, kur gjo, që ka me ndot. Po, i kemi një 11 artist që marën pjesë në One Beat Balkans. Më thonë, One Beat Balkans është një iniciativë cilë është kriju në Shtetet e Bashkuar të Amerikës, që është financuar direkt pe State Department. Por, këtë herë e kemi, dhe më thonë, me të kadzu paka shumë historinë për One Beat, është viti 2 që e bojna, po në vitin e 2 filloj pandemija, edhe e patëm bo online, këtë komplet konceptin e rezidencës, edhe mas ne u takum një herë prapë me një rezidencë tjetër, edhe tash është hera 3, mas 2 vjetë e gjysëm u taku, se s'kemi pas shansë me bo koncerte në atë kohë për shkak pandemisë. Më dhënë është hera 3 që po takohëm me njerës të njëjtë, me artisat njëjtë, që janë pej Maqedonisë, pej Malit Zi, pej Serbisë, pej Kosovës, pej Kroacisë edhe pej Shtetet Bashkuar të Amerikës. Më gjithësisht janë 11, këtë herë e kemi bo një program që është kriju në rezidencën në Mali i Gjosh, në Serbi, edhe janë për afërsisht 10 kongë, cilët kanë mu përfëmu në teatrin kombëtar, të skene alternative që është New Born, aty të Palati Rinis, që është dalë tash. Më dhe në ora 8, po hajde ma herë se nuk ka rezervime, s'ka asë bilet, ashtu që e lirë. Ishte gjithë shka falas? Gjithë shka është falas, sepse dyqysh e bon fri, edhe Ramazan, edhe gjinja s'po kanë. Më njerë ma si falit për vika. Po dhe taman. E kemi bo, e kemi menun ashta për njerëzë që janë me iftarë, mi e buka një urë, mëse në isanë, shtu sa me prish. Me prish. Po, shtu që me prish, nuk prishet me nëjë. Ramazani me muzikë, po, me urme. Dreqet me muzikë edhe, dreqet edhe disponime. Jënë mbjetë rang 11 muzikant nga vendet ndryshme të Balkanit, por dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po flasim pak për programin, sa ka qeni fështirë dhe qësh e keni konceptu programin? Unë personalisht vi nga muzika klasike, një ambient shumë më ndryshë se sa ambientin artistik në cilin ne kemi zhvilluar aktivitetet tona. Për mua ka qenë një mjedis tetë kreativ, ekspresiv, i hapur për idetës e cilit. Jemi nga rrymat të ndryshme, përveç me aty kemi të përfaqësuar edhe muzikantë nga jazzi, nga muzika elektro, pop, folk e tjerë. Dhe ka qenë një shkëmbim idesh që ka rezultuar, dhe më thëme, një program shumë të bukur, ku mund dëgjohen influenca nga se cilat nga këto rrymë, për të gjitha të ngjyrosura me melosin balkanik, që mua personalisht më ka ngjallë shumë emocion, pasi ka shumë vite që jetoj në Perëndim, kam jetuar në Itali dhe Gjermani për studimet e mia të pianos, aktualisht jam në Bruxelles, dhe duke u rikthyer, duke bashkëpunuar me gjithë këta artist, kam fituar një lloj konfirmimi të atij identitetit tim personal, që bën pastaj edhe atë performancën akoma më të ndjerë, akoma më personale, dhe besoj që në këto qaste historikët të cilat i përjeton Balkani, është bukur që ndo njëherë të akthejmë kokën edhe nga ana tjetër, e cila është plot në gjashmëri, në dërmjet mentaliteteve tona, kulturave tona, plot dashuri për njëri tjetër, ne kemi jetuar edhe në pache, nuk kemi jetuar vetëm në keq kuptim, kështu që muzika dhe bashkëpunimet tona kryojnë një loj platform të paches, dhe kjo është edhe ideja kryesore në bas projektit tonë. Programi
në fund do tjetë, besoj do të ketë nga diçka për shijen e secilit, apo për shijen e të gjithve. Po duke, sepse është shumë, është kombinim shumë interesant. Kombinim kogja, që shumë gjatët ka fu? Po, zakonisht, më dhe në kësi loj projekte, është aplikacioni që është i hapëm në bo thirja për aplikim, edhe mas nëjna është një, janë disa selektorë që selektojnë kush ka me hy në program, edhe bëhet selektimi artistëve, edhe zakonisht kur bëhet çaj procesi selektimi që zgjatë 3 ditë, se është bajkë shumë aplikojnë, edhe mas nëjnë se cili muzicient maj mirë se tjetëri, du të më konë shumë i kujdeshëm në përgjedhën e tënve. Ka i herë edhe gabojmë se është tjetër, kur takosh e kur bën muzikë, është tjetër kur e shën veç edhe kur e lexon një njeri. Kështu që aplikojnë, selektohen, vinë, bashkohen, e po është qëllimi jonë kryesor si projekt One Beat Balkans, është thjesht me menu ma shumë për muzikën si gju për bashkët, se konfliktet dhe mos kuptimi ndërmjet komshiut, ose pa marrë përsi vla o motër, ose diçka tjetër, kur është muzika dhe të dyve na pëlqen, të gjithë muzikantët e gjojnë, okej, kjo është harmonia jonë, edhe në këtë këngë kemi lujtë bashkë, pa marrë parasysh për kajtë vjenë. Edhe kështu që është cani maj bukur, mendoj që e ka njerëzimi, që e ka muzikën, e menoj që pa muzik nuk di, personalisht menoj që pa muzik nuk di, a kisha mujtë me jetu. Se dhe vetë gjuha është muzik, është tinguj. Kështu që One Beat Balkans është pëmdoket një pej projekteve në Balkan që i bashkon gjithë muzikant, ka gjitha trojet e Balkanit, po dhe nga Amerika. Shumë mirë. Në sonte të tjetë edhe Visar Kuqi bashkë me juve, apo jo? Po, Musafir e kemi sonte Visarin, në cili lunë një pjesë ti originale me neve, po ashtu e kemi edhe Korin e Grave, Okarina. Shumë mirë. Që kanë me bo një magji shumë të madhe në pjesën e koncertit. Keni me po është shumë mirë. Besom që sonte është qaqë, të më dhënë këjtë koncerti është shumë intim, është poezi, është nostalgji për të shkun, për të kalunen, edhe për të ardhmen, dhe më thonë nostalgji e cila ka kalu, po në kohën e sotit, ala jemi matë pjesën nostalgjike, kështu që... A përflasin pak për programin, qëfar do të ketë? Se ju e cekët shumë mirë? Që, arsimtarja këtu? Arsimtarja e Liriona. Përsëresha. Qëfar do të kemi Liriona për program, si do të filloj? Në fillim do të luajmë një pjesë që është inspiruar nga melosi i Serbisë së Jugut dhe Maqedonisë, por që nuk do jetë vetëm kjo, pasi në pjesën e tyre do të infiltrohen edhe disa momente jazzi që do tjetë përfaqësuar nga Leland Baker, që është një nga pjesë marsit tanë nga Amerika. Pastaj kemi aty edhe influencat e muzikës kroate, më vonë do dëgjojmë influencat e muzikës shqipe normalisht. Unë personalisht kam kontribuar me disa linje të muzikës klasike, të cilat gjithashtu janë kombinuar shumë bukur me muzikën tonë komptarët nga kombet të ndryshme. Dhe gjë që mund ka pëlqyrë është që edhe Visari, që është gjithashtu një muzikant klasik, edhe i ka të reguar dhe më thënë një loj kërshërie, një loj horizonti goxat hapur për të kryuar me gjithë ne një këngë e cila në bashkon dhe e cila lejon të eksperimentojmë ekspresivitetin e se cilit nga instrumentet tona. Dhe gjatë kësaj pjesët e cilën e performojmë me Visarin, do dëgjojmë disa instrumente që do të performojnë një loj si jam session, por që bazohet dhe më thënë tek karakteristikat e se cilit instrument dhe është diçka besoj jo shumë e dëgjuar në ambjentet tona të Ballkanit, të shohim domethënë atë eksperiment ngjyrash dhe kjo rezulton me emocione shumë të forta, jo vetëm të publiku, por edhe tek ne që jemi prezent në skenë. Dhe çdo herë performancat e tilla, për ndryshim nga muzika klasike ku i kemi notat para nesh dhe duhet të ndjekim tekstin në mënyrë religjioze, çdo herë kemi një lloj atmosfere tjetër. Kështu që në një loj mënyre edhe programi vetë do të na japi neve disa surpriza si muzikant, duke qënë
kaq i hapur dhe kaq fleksibël për emocionet e çastit. Do të jetë shumë ndryshe, më sa duket ashtu siç po e përshkruam, më ndryshe se sa erave të tjera, ndoshta edhe për juve si qeni pjesë e muzikës. Patjetër, dhe mund të them që ka ndihmuar shumë fakti që jemi takuar disa herë. Kjo herë në formatin online, pastaj në fizikisht të rezidenca që kemi zhvilluar para dy vitesh dhe tani që pjesët janë pjekur brenda nesh dhe kemi akoma më shumë liri që të shohim se si mund të zhvillohemi, domethënë si artistë të cilët bashkëpunojnë së bashku, sepse një ansambël, edhe një ansambël klasik, po sidomos një ansambël si ky që kemi ne sonte, sa më shumë bashkëpunon, sa më shumë njohim njëri tjetrin, edhe jashtë kordinzave të pjesës dhe provave, aq më të lirshëm jemi të shprehemi nëpërmjet ideve muzikore. Qysh ka shkukrit komunikimi dhe shoqënia e të gjithë juve me zvete? Unë personalisht... Së gjithë me një qëllim? Po, do më thënë, kur e kini qëllim është, okej, e bën për muziken, po kështë si shoqëni, se di është nga si gjithmonë, kur kryet probat, dalim, bojmë mua bet, kemi në temat ndryshme që të bisedojmë, nuk kemi pas në i incident ose në i gjo që kemi rënë unë një tjetrin. Do më dhe nuk ka hapsin. E keni një qëllim të përbashkët? Nuk ka hapsin, se janë gjithë njerëzit që janë në këtë program për një ma e dojnë shpirtnisht muziken, edhe japin gjithë shka për muziken, edhe kanë tolerancën qaqët madhe, da i gjanave të vogla që mundet dikuj tjetër me ndosë, për ne imi njerëz edhe mujë më konë ka njerëz stresun, po është tjeshtë ka shku deri tash është mënyra ma mje që mundet më konë. Pak varet për ambientit kër je, për shumë më kësieri që jemi pak në Prishtinë, është një falej a i stresi i qytetit, si zakonisht kër bohën këtë gjana, provat ose rezidenca, është zakonisht jashtë qytetit, për shkak se fokusi edhe qëtësia është shumë e nevojshme për krimtari, po këtë herë e bohëm në Prishtinë, për shkak se kemi koncertin këtu, e ka një falej stresi qytetit, ashtë të shtenë me dalë ja, shtenë me pi ma shumë, ose këta di jo ne, edhe nese ti e pak ma hangover, po del pak pjase, po në më dhënë, thjeshtë bashkëpunimet e njerëzë në brenda këti projektit janë shumë mirë. Bile, e kemi në këtë program ka ndonë një qift. Hajde! Po, janë bashkë, du më dhënë një... Kësë kini marë, sot. Edhe është shumë... E në aftër është me mendohë. A guzo mi zbulua jo? Po, jo, shumë normal e mi zbulu, kështë që është një pej Kroacis dhe një pej Amerikës, kështë që aje i pej Amerikës ka ardhë ashtu e tu. Êshtë transferuar komplet në Kroaci. Komplet në Kroaci. Kështë që, avdhin, ndodhin këto sana, dhe më bashkëpunimet nuk është dhe që të muzika, po është edhe të kultura, shkëmbimi kulturave, shkëmbimi ideve, shkëmbimi... Puzjeve. Dashuris. Dashuris. Dhe romances. E quajmë një one beat. Qysh po presni me ju prit publikon? Paj, ta shumë në kam qef. Ki përvoj dhe eksperiencë në Kosovë, se nuk përdi për Ilirianën. Dhe Ilirianën ka u konë bëjgjë shumë aktive. Unë kam performuar para publikut Kosovës, muzikën klasike, që është një ambjent shumë ndryshe normalisht nga ambjenti që do të kryojmë në sonte. Jam shumë kurioza, sepse për mua do tjetë në një farë mënyrë edhe hera e parë që performoj në një ansambël të tilë para një publiku të gjërë. Pëlqen kjo loj lirshmërie që është prezente të programet të tila dhe jemi më të relaksuar se sa muzika klasike është të jetë serioze. Jam sigur që kemë kënojës shumë Iliriana dhe ka dëshim me... Me publikun kosovar, unë jam e sigur që emocionet do t'jenë si nga njëra ashtu dhe nga tjetra të jetë prezente. Pritet, unë zakonisht kur bëjë diçka, po mënoj që vinë plot njerës, ta është ta këshyrim, apo vinë, dhe më dhënë, thirje ka njerës që po më shkruin, ku është që kanë bëndohë dhe sane, se është, ba e gje mistike, mënyrën që që kemi shkru, po është me qëllim, është mistike për arsye, se ta është veç me i galdzu, me folë për muziken,
Un mu nuk kam therr pastaj me shku, nëse dikush veç më jep çfarë muzikë është më herë me botë. Kështu që kështu që po mendoj që është kam u kon shumë magjike, edhe kem me prit njerëz, njerëz kanë marr pa marr parasysh, kanë marr te na muzikort është një sant shumë e rëndësishëm. Nëse edhe një person vjen aty ti dush me performu, njëti si mu kon 300 veta ose 500 veta. Kështu që na e presim, edhe atë një person që, po, edhe... 300 veta të tjerë. So e zënë hapsira? Hapsina, po. Hapsina range në 250 veta, me sa di une, 237, diçka. Po, është me do kombinimet karikave të vogla që mui me jasi. Po, veç hajdi ma herët, dhe më dhënë, hajdi për 7 gjysë, nëzën një venin një juj, rrit një gjysore, keni me pa pak drita dhe skenën, ambientoni. Të e një shumë venin tjetërit. E, tash ati nuk e di. Pak hajgore. O, hajde një ma herët, tet, fillon koncerti për një ma në kohë, sepse është program një orë gjysë, para fërsisht, edhe duhet me kryin kohë, më konë sakt, edhe mi mësu njerëzit marrë në kohë, më konë në kohë, se unë jam... Nuk e di. Une kam problem shumë të madhë me njerëzit cilë nuk janë kohë. Une kam shumë problem. Se di, jam qasë njerëzit që kam që më konë shumë në kohë. E dina, Ileriana, sa së... Mund të konfirmoj që dhe sot 5 minuta para se erdi orari që tako është, imi kisha disa mesaj që duhet jemi në kohë. Ka fu, i bjen në emision mëngjesit ata, 6 muj praktike dhe s'kanë qare pa u quherët. Se emision në mëngjesit duhet me shku, me dalë në transmitim. Jemi apo s'jemi? E, qëre, nesërit, na, sot i kemi koncerti, nesërit utojmë për Novi Sad. Atje do t'jetë edhe... Atje me kemi edhe kemi një koncert edhe atje në... Do t'jetë i njëti? Po, i njëti program, po e kemi me një vend shumë ma cool, është një farloj librarie, edhe është shumë ma vend i vogër, i nëzën për afësin një 100 veta, po atje jemi të prit me bo me ftesa për shkak se është ka shumë interesin të madhë, edhe nuk ka vend tjeshtë, është e pa mund që me mishti i krejtë, ose kemi bo dyherë programin. Alla jam të vendosë. Po, për sërit në. Kështu që keme bo njëherë në 6 edhe njëherë në 8. Kështu që alla nuk jem të ditë. Që jam e bo se ka interesim bajki shumë madhë, po ta këshyrim që apë ndodhë. Prishtina, Novi Sad, i pasaj do tjene dhe qytetit tjera? Jo, veç Prishtina dhe Novi Sad kësjeri, se është se cili i pej neve punon. Obligime tjera. Obligime tjera. Në vëndë që ta dyja janë në mes. Edhe po menoj që kur bëhet One Beat tjetër, ka me pas ma shumë. Se vitë One Beat Balkans, herë në pare, kemi pas 12 koncerte. Wow, 12 koncerte. Për 2 javë ditë. Shtë që... Mirë po do të shohim, sepse normalisht duke publikuar informata mbi formatin cilin ne këtu zhvillojmë, vinë edhe kërkesa dhe ide, pyetje, unë merrem personalisht edhe me disa organizata jo qeveritare, duke pas përfunduar edhe shkenca politike për krah pianës, kështu që nga vera në base mund t'jemi edhe në ulqin. Po për këto, gjitha, do t'plasim në kohën e dur. Si është ta kombinosh politikën, shkencat politike me pianon? Jo, zë një kombinim, jo pyetje më vjen shpesh, pasi unë jetoj tani më në Bruxelles, më ka interesuar gjithmonë integrimi i Ballkanit Perëndimor në Unionin Evropian, është një nga arsyet pse unë marr pjesë tek një program i tillë, sepse besoj duke pasur një Ballkan Perëndimor më stabil, do të jetë më lehtë për ne që të ecim dhe të bëjmë hapa drejt një shoqërie më të hapur dhe më të sigurt në çdo drejtim. Kur më pyesin, sepse atje kur jam intervistuar për shkak nga Parlamenti Evropian, që bën një pianiste me shkenca politike tek Parlamenti Evropian, mënyra se si unë e kam shpjeguar është që në moshën shumë të vogël unë kam njohur muzikën si një mjet i cili transcendon të gjitha kulturat dhe një gjuhë e cila është internacionale, ku ne nuk kemi ato ndasi ose problemet të cilat mund t'i takosh në gjuhët tjera, sidomos në rajonin tonë, dhe atë mundësi unë e kam gjetur për të shprehur pas një loj problemi mendimet e mija, ndjenjat e mija, të shfletoj dhe të zhvilloj personalitetin tim pa asë një loj barjere. Mirë po tani, duke qenë edhe person më i rritur, personi cili unë kam jetuar gati 10 vjetë në Gjermani, kam punuar si profesoreshe pianos në Karlsruhe dhe Munich, kam arritur në përfundimin që dua të kaloj edhe për te muzikës dhe të
sjell këtë lloj personalitetit që nuk ka këtë lloj kufizimesh, të mundohem ta kaloj edhe tek gjuha e folur. Dhe ata e kanë vlerësuar shumë sepse kudo që është një artist, do të ketë diçka më të veçantë, do të ketë dalje nga skema të ndryshme dhe do të ketë një mendim më kreativ. Kështu që më kanë mirëpritur dhe unë domethënë që në tetor kam punuar në Parlamentin Evropian për disa muaj. Besoj që arti bën gjithçka më të bukur, më thjesht dhe më personale. Kështu që jam mund të them që do t'i thoja gjithë artistëve të mundohen ta shfrytëzojnë këto anën e tyre artistike dhe kreative në çdo departament, sepse e pasuron dhe i thjeshtëzon gjërat, i bën domethënë më të arritshme. Artiste e duhur edhe definitivisht për këtë projekt që një duke mu se bashku. Po mëna që s'kemi ga bune si selektim. As pak. Shumë rallë ga bëj, ashtë të rritë. Jo. Ashtë Ileriana për një ma është një pej njerëzve që po jep shumë fryte në programa dhe kini me pason të qka jep. Me zi po presë dhe në buona shumë kërështore. Po, hajde dhe, hajde, që shtut, unë jam përqista, hajde një, hajde. Pra, pri orës 20 do të filloj fix në teatrin kombëtar që përkohësisht se kemi të zhvendosur nuk ndodhet në lokacionin e vjetër, mirë po është në palatin e Rinis. Te një borni në anën, do më thonë nëse vini ka gjykata aty, ose të Ministria Drejtësishëm, e kini në anën e djatë. Të një borni në anën e djatë, hyrja ish ASK-ja, do më thonë, American School of Kosovo. E kanë shumë të qartë për besoj, dhe do të takohemi sonte për orës. Hajde, hajdeni, hajdeni njerës, se kemi knaqë. Bilëm pak muzikë, se na mëtën me debate politike. Uf, edhe pramte, marën si shmja, edhe është pramte, po muzikë prej një politikë, mund të quaj politikane? Politologe, zyrtarë. Politologe, një diplomate muzikore. Diplomate muzikore. Diplomate, wow, shumë bukur. Faleminderit edhe njerë, shumë suksese dhe uroj të akohemi në projekte të reja. Po. Dhe besoj që do t'jeni këtu, apo jo? Veç kisha pas që mi falenderu. Faleminderoj, se po t'jik t'i kush. Po mik, ambasada e Amerikës në Kosovë, cili për një ma nga kam bështet dhe gjithmonë për nga mbështet për këse iniciativa që më mbledh bashk me tregu që muim me knu bashk, spaku. Spaku muim me knu bashk. E nisim duke knu bashk? Me mas ne ka dal-dale. Ka dal-dale, ka dal-dale. Shtë që fajmë deri shumë ambasada Amerikës edhe ambasada Amerikës në Beograd atje, edhe, dhe më thonë, këtë kjoj organizim është BOPEI, Balkan Art Zone, në një organizat që është në Prishtinë. Shumë falim derit edhe. Edhe ti, falim derit shumë për... Falim derit. Naqësi. Atër dashur me që është koha ta presim në studio Lorinë në vazhdim në apret parashikimi motit.